Edhash me licencën e re, a ka frik lapi që ki më tërhek, s'po shkon në Evropë, s'ki nevoj as për vizas. Është vërtet ata që kam pas biseda para këto 2-3 ditë të bashkarish me kryesin, edhe dhe ata të di që kanë ardhë 3 oferta zyrtare të lapi, pikisht për me shku jashtë, kam pas Kazakistani oferta, Astana, pas të kisha ofertet e në Azerbajxhan, edhe dhe ata të on oferta publicër moldavishtë të Shref Petrolin, ato mërë një ofertë gjigane nga një janari që të shkoj si trener, por për shkak të lapit që ka bën një organizim të mirë, për shkak të Coris edhe ato që kena projekt dhe të këtë sezon, nuk më dash dhe të bëj lvizje ti. Në tri oferta ki refuzu? Tri oferta kam refuzu për lapin edhe do kështë dështa edhe kesë që ndështa edhe allëm i potencu, ku oferta puni ka që janë dikun 380.000 euro viti dhe të Shërri Petroli, për cilën e s'ku më dash dhe të asë ato mitë të financiarit i marë, për shkak se lapin dështa nga një pisë e loqit e këmë rigritë me mund me ndjes dhe kom dashi të arri objektivit të tëftojmë këtë vetë fëqeshën për titull kampionit për kirme tabeles dhe të përfacovi mirë dhe njësisht garat Evropës dhe pëse jo një tarme shumë shkurë të tamanë do një skadrë Europianë dhe pëse është do shta qëllimi imë se do të manë një skadrë Europianë është të pakten që ta theja ta bunë të të qëllë nga Kosova mund do një kodrat mira edhe nga Kosova ko njerës të pregatitën profesionalisht që mund të bëjnë shumë gjërat mira madhoren edhe në Evropë do të kjo është të ashtë qëllimi jam të di që kohë shumë do shta edhe pas me edhe që mund të bëjnë një gjithë të tilë po ndoshta do të disa pej frike, disa pej utije, disa nuk e kanë atë guximin të morën do të përsipër e gjërat cilat me ndoj që do të bëjnë një gjithë të tilë. Gjatë licensimit, a ka marrë edhe pjesë edhe dikush tjetër prej Kosovës? Po. Se nuk e di si shkon procedura, a aplikojnë, a kanë aplikua dhe të tjerë? Kanë aplikua dhe të tjerë dhe të të, por ata jënë përzim dhe shtë në bazë dhe pak brigaditet profesionalit cilin e kim. Në seminar ku jem ato dhe të bashkarisht është edhe ndimës treneri këmëtare Shqiptare Zapaleti, cili është jem bashkarisht e përfëndu licencën me to dhe të të është komplet pise trenirat që jemi në komplet lejtar të këmëtarës, lejtar që repur skadrat mira dhe në Evropë dhe të që në të këdhish skadra, për cilin dhe të të kam mundësu Shqipërijas pas kanë qenë lejtar të këmëtarës, të marën licencat. Ashtu që të tëtë për mu ka qenë shumë rëndësishme që ta bëj një hapë në karirë dhe t'jam ndështa në kulmin e karirës me licencën, por asë njerë në licenca nuk do tëtë që t'i japë një horit për shprejtin nesër në praktikë, për licenca t'a hapë rrugën dhe licenca do t'i japë mundësi që të nesër më promovu dhe me qenë në një skadrë të modë Europianë dhe pëse do të nesër me qenë këmëtarë. Për ndryshe, klubi financohet nga familjarë tuaj, apo? Po. Familja Batatina, janë familjarë që jetojnë jashtë vendit, apo? Po, është shumë vërtet dhe të klub dhe që nga familja Batatina, nga vlezrit që jetojnë në Zvicër, dhe të është lovë presidenti që është në Zvicër, është drejtori është në Zvicër, pas të e në kretarit jetë që është lovë në Gjermoni, tre dhe të financojnë klubin, është edhe një aksionar tjetër që një shoki vllavit të lënë nga Podujeva dhe nga shteti i Podujevës Bari Ademi, dhe është janë afruar të tjerë aksionar të skuadrës së Llapit që po ndihmojnë, por edhe është të bërë edhe të mendoj edhe që tre tash po bën 12 vite, do të që menaxhohet pikërisht nga familja Patatina, është bërë jam ndoshta i lumtur që e kom bën një organizim në nivel evropian, për cilin do të personazh për Juve që më ardhmë financu Llapin. Po, është e vërtet që Llapin 2013 kërë kom orë të tëtë kom bisedu me ta, e kom donë që du të bëjnë e diska madhore për qytetin dhe për vendin, dhe të tëtë ata gjithmonë e kanë mirëprit i dhejnë të emë, ideja ime ka qenë që ata me financu diska në Kosovë, me ndimu diska në Kosovë, e kom donë që mjë e me e mirë, por me ndimu dhe të Kosovë, apo vend është me financu në sportë, sepse sportë ka shumë rinjë, zhvillohet rinjë, zhvillohet pjesa sportive,